Gjithmonë ne femrat ndihemi mirë kur flasim për modën, për trendet e fundit botërore. Andaj edhe të premteve në rubrikën e fundit ndihem shumë mirë kur e kam nga një dizajnere apo dizajner në studio që na jep këshilla për të cilave mësojmë, sidomos unë edhe Dona që jemi për çdo ditë me juve në ekran. Kam kënaqësinë ta kam në studio Fitore Jan. Fitore, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Do të flasim për shumë çka, po nisim prej trendeve. Dhe ndoshta fillimisht do të bëj një pyetje personale për mua dhe për Edonën. Jemi për çdo ditë në ekran. Edhe është emisioni pas ditës, shpesh herë jemi në dilema, pyesim njëra tjetrën çka me vesh, a është e tepër kjo, është e tepër ajo. Çka duhet realisht ne si prezantuese të emisionit pas ditës për çdo ditë me vesh? A duhemi me tepru shumë, a duhemi me qenë më të përditshme? Jo, më seni në emision pas ditës mundet sa më thjesht, mundet në njerë dhe më elegante, po si do që tjetë, prapë duk një bukër. Sa ta e kemi qëllu të dyjat ajo? Po, shumë mirë. Falim dirët. Ashtu po bëhen tani. Tregove qka po bëhet, qka tjetër kemi në trend? Në trend kemi në gjyrat, vesta, është janë edhe matë me lullë, në gjyra verë sidomos, në gjyra bardhë po bëhet shumë. Dhe kombinimet bardhëze, më varë tani, se si i dojnë njerëzit. A është largu neoni prej modës? Gjyrat e neonit? Jo, nuk është largu, është mbajt sidomos vitin e kaluar shumë, po tani edhe prapë se prapë është duke vazhdu prapë neoni. Që që mundemi edhe këtë vetë pak me përdojtë? Po, mundemi. Jo si vitin e kaluar që apatë në të pru shumë. Po, vitin e kaluar shumë e kanë të pru, po tani është në pak. Na trego pak Fitore për punën të ndesi dizajnere, ke atelien cilën punën, cilët janë bashkëmëtor të tu të ngusht? Po, kam atelien, kam studio në Prishtinë, qysh vitin e pare kam hapër atelien, dhe punoj gati që 2 vite e gjysë, kam klientë ndryshëm, kam edhe të stradës diqka, po si do që tjetë përgjithë janë gjithë mirë. Të mirë. Okej, kusht nga ndihmu në hapjen e ateles, ke vajza me cilat i ke në atele, apo vetë i bëjë gjitha? Jo, i bëjë vetë gjitha, nona më ndihmuan paka shumë, për hapjen e ateles më ka ndihmu familja. Okej, përmende disa prej emrave? Po mendoj nuk përmende emra, po treguve që të stradës, me sa e dion dhe sa kam pa prej fotografive, përkujdesës shumë për veshjet e Fjolla Morinës, që ofë ato skenike, që ofë në përmbramje të ndryshme, këtë tjetër, a kam diçka? Ka dhe janë disa modele nga Zvicra, që janë përkujdesë për to, tani kam bëdhe një këngë njëra, janë edhe dy djemët me të Alshiqe dhe Visare që punoj për ta, se unë punoj për gjithë gjinit, së dhe mësë edhe për fmi. Ka dhe disa tjerë, po... Ne femrat shquhemi kështu shumë për modën, po kove të fundit kam fillu edhe djemët me kështu shumë rëndësi, edhe pse është da shumë koma për me fillu. Po, ka interesim të matë me shkujve për me... Ka interesim, po në si vjetë e ka pa që të bëjë dhe për meshkuj veshja, se Kosovë pak është më për veshët e meshkuj më problem. Po, se do mod, ata e kanë gjithë më veshë kur kanë do një diska të rëndësishme? Po, do një natë ma... Ma soleme, po. Fitore, qka kemi ashtë modës? Qka s'duhemi asese me përdorë këtë vetë? Jashtë modës... Qoftë aksesor, qoftë... Ndo një material, qëfë ndo një kombinim të panevojshëm? Janë, ndodhin edhe kombinimat, ndodhin edhe aksesor që duhet me i përdorë shumë njësa raste, se si vjetë do më thonë vitin 2014 përdorën më shumë fustanat më me elegantë, jo me qipka, me gurë, po shkojnë ma thjeshtë dhe ma bukër po dukën. Okej, Fitoren, qëfëse nuk e ke problem për posmeje, pytje kanë edhe shikuesit, shuhem do një këshil, apo qka mund t'ju ofrash? Alo? Alo? Përshëndetje? Përshëndetje, ju përshëndetje. Kush përna telefonon? Ju telefonon Redja nga Prishtina. Po të gjoj shumë dopt. Dopt? Alo? Unë e shumë mirë për ju të gjoj. Okej, tregom a emrin edhe ndalja zonin televizorit, lutem. Po, Redja lajmëron nga Prishtina. Okej, Reze, a kendo një pytje për Fitoren?
Ja, një pytje e kam përfitore, vetëm komplimente, a mu këto këngëtarët, ma, ja kanë dirë punin. Regia, më do t'lutë e më ndimu, se po e dëgjoj dopt. Dëgjo, ju përshëndes dyja. Edhe ne po të përshëndesim Reze. Si pas regjis, fitore Reze si duket pas ka thonë që këngëtarët po e të prujnë kuve të fundit, diçka kështu. Qëta mëndimi ka fitoria, apo vishën mirë këngëtarët tona, apo e të prujnë kuve të fundit? Kohës fundit e kanë të pru pak, po është pëlqimi tyre, tani ne kemi punë, që ka të kërkojnë ato, ne do të një bo. Në qëfar aspekt e kanë të pru? Në ato të zhveshjes? Zhveshjes, po. Zhveshjes e kanë të pru shumë. Kjo krejt si pas ndikimit madhë të yjeve ndërkombëtar? Besoj që po, njëjt është. Okej, kemi edhe një telefonat. Shpresojmë që të dëgjohet më mirë se ajo e Rezës. Alo? Alo? Shëndetje? Shëndetje dhe të rëgjove. Kush po na tret? Leja prej Gjironit. Edhe cila, ke ndo një pyetje apo të një koment që do t'japësh për fitoren? Po, e kam një pyetje për fitoren, nëse bënë më përgjigja, bënë. Pa tjetër? Do është ta një pyetë, në rani e kështu në të zakon e gjatë verës, a cilat në gjyra janë mas preferume për fustane? Okej, veshjet e natës kryesisht për medalja, po? Po. Okej, faleminderit shumë për telefonatën. Çka me vesh natën kur dalim? Çka me vesh natën? Shumë sa më mirë. Premte. Tash edhe mbrëmjet e natës, klubeve duhet sa më thjesht, nuk duhet shumë ngarku, për shembull ndonjë fustan mbi gjuhë. Me ngjyra të dhësta, se më pas jemi në verë. Ngjyra të bardha, kuqe, portokalle në varet, se çfarë pëlqimi ka njerëzit. A mendojnë që femrat po i marim të krye qytetit, po edhe të qyteteve tjera në që se të kara me i pa, a vishën bukur edhe a dim me dalu vishën e ditës prej asajt natës? Disa din, disa nuk din. Se do më thënë, dita është dit, dhe me shku sa ma thjesht, mbrëmja, normal, do një dorë, do një dalme, duhet sa ma pak më rëndë. Po ditës jo, ditës shofë që dhe në qytatë që janë pak të prume. Okej, a është të prume në qofë se vishim, se zakonisht ka fillu me e hy pak, nuk e di pse, qofë se ka një femër, sa do tjeshtë me qenë vishën, vishën qofë se ka take, është shumë rënë. Qëfar me ndonë të për këta? Jo, po të ashtë i më varët edhe prej punës, më varët qëfar punë ka, për mundet me punu në bankë, qarë do qoftë, me pas një fustan elegant, po me shtake nuk është problem. Okej, ka pas fitoria shumë kërkesa për maturantët ashtë ishën, të lartë kanë qenë kërkesa të tërën që ose veç? Kam pas, kam punu disa fustane. Mirë, kam... Qa kanë kërku ma shumë? Për pak maturantët janë ashtë moshë të re dhe kërkojnë pak më shumë. Po prapë se prapë ka ndalë të knasura dhe vazhdojmë prapë të punoj edhe në vitin tjetër. Okej, si monster për gjitha ta që nuk e din, nuk e njohen punën e fitores, besoj ke edhe në një faqet Facebookut ku në Facebook që mundin me i pa punimet e tuja, besoj. Qysh mundin me gjithë? Fitore ja, feshen kreator. Okej, e për ata që dërisat hy në Facebook e kemi këtu një fustan të punum prej fitores, fustan shumë i bukër. Këmë e pasë ndërën që këmë e vesh. Shumë i bukur. Tregëm sa ku të ka marë punimi i këti fustani edhe me qenë se pak problem me i punu dikujt pa marë masa, pa kurgju, po atë e pështirë. Tregëm a procedurën pak. Jo, nuk e këmë pështirë, se tash është bo kohë gjatë që përpunoj këtë punë dhe besoj që ta këmë gjetë masën, është të manë. Për shpresaj. Edhe, pa te vështërsi, ose sa ko të more? Jo, s'pa ta vështërsi, më bram kam fillu me bë, dhe sot është përfundu, gjitha. Nuk pa ta vështërsi, ishte knaci me punu një fustan për juve. Falemin diret shumë, edhe më këm knaci që sonë të rështë dhe veshë kur dalë, e që shijemi, besoj, se që ditë pram të e më të pa. Besoj. Fitore, për fund, po du prej te e një këshil me ju dhonë gjitha femrave, po edhe me shkujve, për motën, me qenë se e minutate fundit. Ju këshiloj që të daloni ditën dhe natën,
të veshën e si bazë ditës dhe natës, sa më mramjet, sa më elegante, dhe me shkujt më shumë përkushtim. Me shkujt më shumë përkushtim. Fitore, faleminderit edhe një herë shumë, po të urojë shumë suksese. Shumë faleminderit.